A mund na tregoni fillimisht çka është organizata Qika dhe cili është fokusi kryesor i saj? Po, Qendra për Informim Kritik dhe Aksion Qika është një nismë e re feministe në Kosovë, e cila ka për qëllim që të ndërhyjë në diskursin publik në raport me çështjet gjinore përmes hulumtimeve, raportimeve, aksioneve dhe diskutimeve. Qëllimi jonë është që krahas zhvillimeve në aspektin legislativ të cilat kanë quë çështjet gjinore për para të ndërhyjmë edhe përmes aktivizmit, por edhe përmes gazetaris, si një formë të cilën ne përdorim për të shtyrë çështje përpara. Në kuadër të kësaj, kemi hapur disa ditë më parë edhe portalin feminist, qika.org, i cili ka qëllim që të sjellë lajme, hulumtime edhe përkthime të teksteve feministe në mënyrë që vajzat edhe djemtë të ri me pas një platformë online ku munden me lezu edhe me u informu për zhvillimet jo veç në Kosovë, por edhe në rajon e botë. Ndërkaq, si po i vlerësoni pjesëmarrjen e grave në listat zgjedhore këto zgjedhje? Po, në kuadër të punës sonë, ne jemi duke monitoruar fushatën zgjedhore nga perspektiva gjinore. Që në fillim, me njëherë kërë janë shpalë data zgjedhjeve, ne kemi dërguar një letër publike subjekteve politike në Kosovë, e cila ka përmbajt disa rekomandime që ne si organizat kemi e vlerësuar që duhet e mirën parasysh nga subjektet politike. Disa prityre kam pas të bëjnë me përfshirjen e grave në listat zgjedhore, me ndimesat financiare të grave kandidate, me përfaqësimin sa më të madh të grave në procesin zgjedhor, po flas për vëzhgues dhe për komisionar, dhe si dhe gjithsesi për përfshirjen e çështjeve gjinore në programet e partive politike. Si po qëndron ndërsa situata në teren, ka përfshirje të barabartë të grave, qoftë si pjesëmarrëse në tubimet elektorale apo edhe atyre të grave që kësaj herë janë kandidate për deputete? Fatkeqësisht, duket se partitë politike nuk kanë përparuar fare në këtë drejtim. Nëse flasim për tubimet elektorale, pavarësisht që jemi në kohë pandemie dhe ato nuk janë dalur fare, për kundrazi janë zhvillu në forma ende edhe ma primitive se sa herave të kaluara, ose të themi ka vazhdu trendi i njejt. Ne kemi po që partitë politike kanë grumbullu burra në Oda dhe në vendet tjera tradicionale, ku gratë historikisht nuk kanë pas hapsirë edhe vend, dhe ne si organizat... Kësa here nuk është që s'kemi po dhe gra në për Oda? Po, fatkeqësisht, ato gra që kanë qenë përgjithsisht kanë qenë kandidatet për deputete, apo përfaqësuese të partive politike, por kjo nuk mjafton, për shkak se ato kanë fol para burrave dhe shumë pak raste kanë pas audiencë gra, që i bie që nuk kemi përmirësim, për kundrazi me këtë formë fakte kemi rehabilitu në një farë forme Odën si një mjet të fushatës. Ne kundërshtojmë zëshëm këtë mënyrë të funksionimit, sepse mendojmë që se cila mënyrë e organizimit, e cila e përjashton grunë, e indikon edhe apo indimon ngjecje së zhvillimit shoqënor, sepse nuk ka zhvillim as politik e as ekonomik pa përfshirjen edhe pjesëmarrjen e grave. Në anën tjetër, jemi tu i monitoru edhe emisione, debate televizive, jemi tu e pa që partit politike janë tu u përfarcu te për shumë prej burave, ka shumë gra kandidatet të cilat janë deputete që disa mandatet të cilat te për rallin tu dalë në për emisione televizive, do me thonë është një tendencë absurde që të vazhdo trendi njëjtë pavarësisht kritikave të tepër të mëdhaja që janë tu i marë prej shoqënisë civile dhe prej aktivistëve në përgjithësi. Do shta këtu duhet jetë kritik për partitë politike, sepse në kohë zgjedhjet janë shtabe zgjedhore ato që zgjedhin me këtë përfaqësohen në debate, jo mediat që i kësojnë vetë. Për këtë e thash që kritika që ndronë ndaj partive politike, sepse ato edhe tentojnë që të udheqin me vendin, kështu që me një mendësi të tillë thellësisht patriarkale, është shqetësuese se si tentojnë që të kapin institucionet dhe pastaj të drejtojnë vendin apo politikat. Me që jemi te fushata, kisha fol pak edhe për programet politike. Dje kemi lëshu një reagim për si analizë të shpejt për programet politike të partive. Fatkeqësisht, edhe pse vrehet një trend më pozitiv në krahasim me zgjedhjet e kaluara, pra fjala barazi gjinore, grua, vajza ka zënë pak hapësirë në programet e partive politike, megjithatë ajo që a kemi vrejtur është që niveli i njohurive të partive politike mbi barazin gjinore është
dhe ngelet ende tepër shqetësues, për shkak se për shembull nëse kam fol për dhunën mbi baza gjinore, kam fol vetëm për trajtimin e dhunës pasi të ndodhë, të zëm të ndihmojmë policinë apo sistemin e drejtësisë që të adresojë problem rastet e dhunës, por nuk kam folur se si të parandalojmë dhunën, si të mos vim deri te raportet e pabarabarta në familje mes burrit edhe gruas. Në anën tjetër një hapësirë shumë e madhe ju ka dhënë ndihmave financiare për nënat, e që neve na duket pak sa shqetësuese, sidomos nëse nuk kam propozu asnjë politikë tjetër që do të ndihmonte gruat si forcë punëtore, që do të ndihmonte gruat që të dalin nga hapësina private, të arsimohen edhe të punësohen. Ndihmat financiare për nënat janë të pamjaftueshme, sepse ato në fakt po i mbyllin apo ngujojnë gruat me gjitha të brenda hapësinës private edhe po i obligojnë me i pas përgjithësitë e padrejta për punën e papagume, që është kujdesin ndaj matë vjetreve, kujdesin ndaj fëmijëve edhe punët e shtëpisë, që fatkeqësisht shihen si punë grave. Ndërkaq, sa i përket fjalimeve në përtubimet politike, shohim si gjithmonë liderët e partive janë ata që mbajnë fjalime që tek ne janë burra. Mirë pa, ka një përqindje të grave që keni vrojtuar se sa përqindje atyre grave marrin fjallin në tubime, ku dhe bëjnë fushat dhe kërkojnë votën e qytetarve? Me që këtë fushat, mënyra e tubimeve ka dalu prej fushatave tjera, pra s'kemi pas gjithmonë tubime të shumë të mdhaja, ka pas për shambull ECE në për rrugë, format të tjera të organizimit, ka qenë e pamundur që për mes rrjeteve sociale gjithmonë me identifiku kush ka qenë falc në për këto tubime, po nëse logarisim apo nisim nga fushatat e kaluara, një numër tepër i vogël i grave politikane kanë pas hapësirën me folë në për tubimet e mdhaja. Nëse shkojnë në për fshatra apo në qytetet e vogla, ju ka dhonë hapësirë minimale e grave të cilat vinë nga ajo zonë e caktuar, ta zëmë nëse po flasim për tubimin në pej, ju ka dhënë mundësia kandidatës e pejës me folë pak, por në tubimet kryesore që janë në qytetet e mëdha, ne kemi pa që grave tepër pak janë folëse. Në anën tjetër, ndoshta ju ka ra me i përcjellë dhe transmitu prezantimet e programeve politike, në se cilën lëmi, të cilën partit politike kanë prezentu platformë, kanë zhedhë burën me prezentu atë program. Si ekspert fushës. Si ekspert fushës, e që në fakt asë kjo nuk qëndron, sepse ne dim që plët gra deputete kanë qenë te për aktive dhe të zëshme në komisione parlamentare, ku kanë shty qështje të caktume, të cilat kam shumë besim, që në plët momente kanë qenë shumë atë mira dhe të përgaditura se sa kandidatët bura. Ndërkaq si pa të rënditjen e numrave në lista dhe përbërjen e tyre, jo shumë prej partive respektuan këtë kuotën gjinore që do duhe dhe e kanë me ligj 30%. Kur mendoni se ndoshta do vije koha që në listat zgjedhore kemi mekanizmin zebra, ku 50% janë burra, 50% janë gra? Në fakt, ekziston ligji për barazi gjinore, i cili është shkelur bukfalesht nga se cila parti në vend, për shkak se qëndron të gjitha partit në vend në fakt nuk e kanë parasysh, as nuk e kanë tem të diskutimit që është i gjinore, mas mire shijet për mes lisave, e kanë shfrydzu një hapsir ligjore cila i jep mundësi minimale 30% që është ligji për zgjedhjet e përgjithshme, edhe te për pak parti i kanë zgjedhë 2-3 numra ma shumë se sa numra që kërkohen prej ligjit. Për neve mbetët te për shqetsuse edhe nuk është fare e arsyshme që nuk kanë mbri me fut ma shumë emrat e grave në lista zgjedhore. Nëse e paramendojmë që është zgjedhën kandidat për deputat, zakonisht janë një grupi burrave të cilët mbledhen edhe vendosin emrat e kandidatëve për deputet të cilët kanë me marrë pjesë në zgjedhje. Kjo flatë shumë, mandej edhe për listën e cila shkon në KQZ. Për me e dëshmu që partit politike nuk kanë punu në këtë drejtim, është shambulli për shambulli koalicionit të panit. Se gjithmonë partit thonë që ne nuk kemi mujtë me gjetë ma shumë emnat grave, sepse gratës përdojmë me u përfshim politik. Ndërko që ta zëmë AK-ja, NISMA edhe PDK-ja, veç e veç i kanë bo ka 30%. Kër ju mbo bashk, tri partit e mdhaja i kanë bo 30% shenë bashkë, dhe që kjo të regonë që nuk është e vërtet që gratë jënë të pa interesuara mu angazhu politikisht, po atmosfera e cila mbretëra në partit politike, që është
te për dominuse mashkullore, ku krejt pozitat u dhejt se drejtohen për i burrave, sigurisht që s'është e përshtatshme mandej për gratë që me pa politikën si një mundësi. Gratë politikën e shohin si pun të burrave, sepse që ashtu na u ka prezentu historikisht. Jëndoj disa burra që kanë marrë vendime. E për këtë ashtu shtaj nevojshme dhe një edukim shëshror, sepse edhe ato gratë që garojnë për deputete, nuk është se marrin për krahjen si që marrin burrat nga qytetarët. Ende ekziston e mëndësia për votuar liderët, ende votohet në emër të militantizmit. Çfarë duhet bëjmë ndoshta që dhe shoqëria të edukohet ti për krahë gratë në politikë? Si fillim, mendoj që partitë politike kanë një rol vendimtar në mënyrën se si e shohim politikën, kështu që përderi sa kemi parti politike të cilat në diskursin e tyre publik, fare nuk e kanë çështjen gjinore, asnjëherë nuk diskutojnë në emisione, në debate, apo diskutime të brendshme të partisë për barazim mes burrave dhe grave, për gjendjen e rëndë që e kemi të papunësisë së grave, sa pak gra kanë drejt prone, sa pak gra kanë janë të shkollu edhe janë të dal jashtë hapësinave private, nuk kemi qysh me fol për zhvillim tjetër shoqënor, sepse ata janë ata që e bojnë politikën, kështu që kuotat e brendshme brenda partive që do të përcaktoni një përfaqësim më të barabartë në strukturat organizative, kish me qenë një hap i rëndësishëm. Në anën tjetër, aktivizmi jashtë institucioneve, ku edhe ne po mundohemi që të ndërhyjmë, është një mundësi që të ngritet vedia e njerëzve mbi rëndësinë e përfaqësimit politik të grave. Unë edhe si organizatë edhe si Leonid, nuk mendoj që nuk jam të kjo ideja e diskutimit për gratë veç në nivelin e përfaqësimit. Pra, nuk është ideja që veç me pas sa ma shumë gra në politikë, gjendja grave ka me ndryshu. Krahas e ndryshimit të nivellit të përfaqësimit, duhet të ndryshojmë edhe diskursin se si flasim për çështje gjinore. Gratë të cilat janë tu kandidu për deputete, du të me shty agenda feministe, nuk mundet me ndryshe gjendja, nuk mundemi na me përkra gratë të cilat krejtë agendën politike kanë totalisht në përputhje me liderët e tyre partijak dhe asë njëherë nuk kanë adresu çështjet gjinore të cilat e ndryshojnë gjendjen e grave në zonat rurale, qikave studente, nënaveve të ushqyese edhe plët kategorive të tjera. Ndërka që i keni parë në këto pjesët e programeve partijake për këto zgjedhje, ku disa prej tyre kanë vendosur të ndajnë disa subvencione për nënatve të ushqyese, për nënat e papuna, si keni vlerësuar? Po, e thash edhe ma herët, nëse nuk kanë para pa plan konkret për ndërhyrje të grave si fuqi punëtore, është shumë problem. Pa pas pavarësi të ekonomi të grave, s'mundëm me folë për pavarësi sociale apo gjinore. Pra, si hapi parë, qeveria arshme duhet me ndërhyrë në ekonomi. Kemi nevoj për gra të cilat punojnë, për gra të cilat dalin jashtë shtëpisë edhe kanë pavarësie, kanë pagën e vetë edhe munden me ikë nga jeta dhonshme në familje apo nga çdo pakënaqësi tjetër apo shtypje që ato e vlerësojnë. Ideja e ndërhyrjes së shtetit me ndihma subvencione financiare ndaj nënave është e pamjaftueshme. Edhe e kemi thënë edhe në reagim, po e përsëris prap, kjo më shumë flet se si qeveria është të dashtë me rritë numrin natalitetin, pra. Sidomos AKR-ja dje në një emision përfaqësu se kësaj partije folëshin qysh është tepër, do me thonë disa burra në emision, folëshin qysh është tepër e rëndësishme mu rritë numri fëmive, edhe asë njëherë nuk u folke për qatë nana që po i rrisin fëmin. Do me thonë, kretë partijë që kam para pa ndima e që nuk jem pak, është Levizja Vetëvendosje, është AKR-ja, është AKR-ja, të gjitha po dojnë ma shumë i një mu rritjes e fëmive, pra jë ndima për fëmi, sësa që jë ndima që të flasim për pavarësimin e grave. Shumë mirë që gratë po ndimohen financiarisht, po kjo në afat gjatë, kur rritet edhe pak fëmija, që ka me bo mandej, prap gruja po mbet në shpe, nuk po ndryshon kur gjo, nuk ka plan afat gjatë për qlirimin e grave nga hapsinat private.